بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، تجيث فلندريم ذا مدريم تونا إن وتم پر الله سبحانه وتعالى صلواتت پشندتت بكيمت الله جل جلاله چوفشن پر تدرگورين تي محمد صلى الله عليه وسلم. Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë në ciklin e haditheve të besimit ku në emisionin e kaluar kemi folur për ato punë të cilat e forcojnë imanin në zemrën e muslimanit, e shtojnë besimin në zemrën e besimtarit dhe sot me lejen Allahut xhellal xhelalu do të flasim përsëri për disa punë, për disa kategori veprimesh me të cilat njeriu fiton kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala dhe nëpërmjet të cilave kupton se është ngritur imani në zemrën e tij apo jo, a është forcuar besimi i tij apo jo, a ndjen kënaqësinë dhe ëmbëlsinë e besimit apo jo, apo është nga ata njerëz të cilët ky numërohet prej njerëzve të cilët i është dobësuar besimi dhe përpasoj ai nuk e ndjen forcën e besimit dhe imanit në zemrën e tij. Transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, ashtu dhe Imam Muslimi në Sahihun e tij, nga Abu Dharri i cili thot: "Sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayu al-amali afdal?" E kam pyetur pejgamberin alaihi salatu wasalam, cila punë është më e mira? Para se të dalim tek përgjigja, e kemi shpjeguar përpara me hadithe të tilla që kur është pyetur pejgamberi alayhi salatu vesselam se cila punë është më e mira, cila nga veprimet e ndryshme të khairit është më e dashur dhe më e mira dhe më e shpërblyeshme te Allahu subhanahu wa taala, pejgamberi sallallahu alayhi wasallam ka dhënë përgjigje të ndryshme sipas kategorisë së njerëzve, sipas rrethanave, sipas interesit që donte apo ajo gjë që u takonte më shumë atyre grup njerëzve të cilët vinin tek pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe interesoheshin për një grup punësh të caktuar. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam u ka dhënë për shembull, lufta për hir të Allahut është më e mira, me respektu prindit është më e mira, me bë këtë punë është më e mira, atë punë më e mira kështu me radhë, siç është namazi në fillim të kohës vet. Pejgamberi alayhi salatu vesselam i tregon Ebu Dherrit një punë tjetër ku thot imanun billahi wa jihadun fi sabili, të besosh në Allah dhe të luftosh për hir të Allahut subhanahu wa taala. Kjo që ka punë më e mirë, e ka përmendur jihadin, luftën për hir të Allahut subhanahu wa taala ndaj shumë punëve të tjera. Ndërkohë në hadithe të tjera profetike pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur respektin ndaj prindërve, ka përmendur namazin në fillim të kohës, ka përmendur shumë punë të tjera pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërkohë në këtë hadith ka përmendur luftën për hir të Allahut subhanahu wa taala, sepse pikërisht ky hadith, për të cilin ne do ta shpjegojmë, pejgamberi alayhi salatu wasalam not na tregoi që njeriu sa më i dobishëm të jetë për njerëzit e tjerë, aq më i dobishëm është dhe vepra e tij për të dhe më shpërblyeshme te Allahu subhanahu wa taala. Atëhere e pyet Ebu Dherri pejgamberin alayhi salatu wasalam, fa ayu riqabi afdal, dhe nga robrit, nga skëllëvrit, cili prej tyre është më i mirë për të dhënë, për ta bërë të fitojë lirinë ky rob apo ky skllav? Atëherë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, aghlaha thamanan wa anfasuha inda ahliha, po bëhet fjalë për robin i cili ka vlerën më të lartë, është më i çmueshëm në çmimin e tij dhe është më i vlefshëm po ashtu tek padroni i tij. Po bëhet fjalë ku pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk don ti mësoj sahabët e tij, shokët e tij, që të japin lëmosh me pasurinë që është më pak e dobishme për ta, ose në çështet e robërve apo në çështet e skëllëvëve, të fitojë lirinë ai që punon më pak, apo ai njeri i cili, ai skllav i cili sjell më pak dobi për padronin e tij, për familjen e padronit të tij, apo për rrethin ku jeton.
Së pari, pejgamberi alayhi salatu wasalam i kanë nxitur njerëzit që robërit të fitojnë lirinë, skëllëverit të fitojnë lirinë, të jetojnë sikur njerëzit e tjerë, mos të mbahen njerëzit në skëllëveri, mos të mbahen njerëzit në robëri, sikur kanë qenë perandorit e ndryshme në historinë botërore, erdhi pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili ftoi në lirimin e njeriu, në lirimin e robit, në lirimin e skëllavit, në dhënien e të drejtave të tyre, në dhënien e të drejtave të femrave, në dhënien e të drejtave deri dhe në kafshët e ndryshme, pejgamberi alayhi salatu wasalam u ka dhënë atyre të drejtat e veta. Kini kujdes me familjen tuaj, kini kujdes me fëmijët tuaj, kini kujdes me gratë tuaja, kini kujdes me robërit, kini kujdes me skëllëverit, deri dhe kini kujdes me kafshët e ndryshme, sepse Allahu xhalla xjalalu u ka dhënë shpirt atyre kafshëve. Allahu xhalla xjalalu i ka kriju këto krijesa, andaj dhe ne duhet t'i mëshirojmë, ashtu sikur thot pejgamberi alayhi salatu wasalam në një hadith tjetër profetik, irhamu men fil ardi, yerhamkum men fis sama, mëshironi çfarë kanë tokë, ti mëshiroj ai që është lart, ti mëshiroj Allahu subhanahu wa taala. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga njëra an po nxit dhe po urdhëron dhe po tregon dhe po na lajmëron se duhet të duhet që skëllëverit apo robërit të fitojnë lirinë e tyre. Nga ana tjetër, do na tregoj që çdo sadaka, çdo lëmosh, çdo ndim që ne japim, duhet kemi parasysh të japim atë që na duket e mirë dhe jo atë që është e pavlefshme për momentin dhe nuk na sjell ndonjë dobi të madhe dhe themi merre këtë se ta kam dhënë sadaka. Përkundrazi, muslimani duhet të jetë i gatshëm të sjell dobi, të sjell mirësi, të sjell bekati në zemrën dhe në jetën e një muslimani tjetër në të gjitha aspektet, kur ty ky tregohet i gatshëm të jap atë që e don për vete, mund t'ia jap edhe njerëzve të tjerë. Pra pejgamberi alayhi salatu wasalam në këtë hadith profetike do të na tregojë se ji i dobishëm për vetveten tënde dhe ji i dobishëm për shoqërinë islame, për njerëzit dhe besimtarët e tjerë, ai shumë sa të fitosh kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. E filloi, cila punë është më e mirë, pyetje budherri, thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, imanun billahi wa jihadun fi sabili, të besosh në Allah, pra të bësh musliman, të bësh besimtar, pastaj të luftosh për hir të Allahut xhalla xjalalu, të luftosh për hir të Zotit, do të thosh të sakrifikosh pasurinë tënde, të sakrifikosh pronat tuaja, të sakrifikosh vetveten tënde, fizikun tënd, qenien tënde, për çfarë? Për hir të Allahut subhanahu wa taala, në dobi të kujt? Në dobi të Islamit dhe në dobi të muslimanëve, në dobi të besimit dhe në dobi të besimtarve, në dobi të familjes dhe në dobi të shoqërisë islame. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam ka ditur fare mirë se çfarë të rëndis në rënditjen e tij profetike për t'i treguar sahabeve se cila punë është më e mira. Puna më e mirë nuk është lufta për hir të Allahut xhalla xjalalu. Puna më e mirë është ajo punë që është më dobishme për islamin dhe më dobishme për njerëzit e tjerë, që në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam lufta për hir të Zotit, kur sulmoheshin nga Qureshët, kur sulmoheshin nga femohuesit, kur sulmoheshin nga jo muslimanët, kur sulmoheshin nga armiqtë e Islamit, nga punët më madhore dhe nga punët më të mira me të cilat fitohet kënaqësia Allahut xhalla xjalalu, por dhe në të njëjtën kohë u jepet një dobi dhe tregohet një dobi fare e mirë shoqërisë islame, ishte dhe lufta për hir të Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, budherri ndoshta nuk ishte nga ata njerëz të cilët kishin mundësi të shkonin në luftë, ashtu sikur shkonte ta bie fjala Khalid ibn Walidi, Abu Ubaida ibn Jarrah, Umar ibn Khattabi, Aliu dhe të tjerë. Andaj e pyet, fa ayu riqabi afdal, në çështjet e robëve, cili prej tyre meriton të lirohet? Pra ka shpërblim më të madh në lirimin e tij, i thot Abu Dherri pejgamberit alayhi salatu wasalam, i jep përgjigjen pejgamberit sallallahu alayhi wasallam, aghlaha thamanan wa anfasuha 'inda ahliha. Po bëhet fjalë për atë që është më i çmueshëm në çmim dhe më i vlefshëm tek padroni i tij. Mirë po e pyet Abu Dherri radhiyallahu anhu, sepse Abu Dherri ishte nga të varfrit, nga shtresa e varfër e Medinës, dhe i thot ja Rasulullah,
Fe in lem efal, nëse unë nuk kam mundësi ta vërpër këtë veprim, i thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, tu inu sani'an au tasna'u li akhraq, nëse ti ndihmon një prodhues, nëse ti ndihmon dikë që ka nevojë për ndihmën tënde, atëherë veproje këtë sepse kjo është nga punët më të mira, au tasna'u li akhraq, ose ti shkon dhe i sjell dobi duke ja ngritur një pun nga fillimi një personi cili nuk ka mundësi të veproj. Pra dy lloje veprimash, ose mund të ndihmosh një njëri i cili ka arritur deri diku, por nuk mund ta përfundoj punën e ti, ose një person i cili e ka zanatin e ti, e ka profesionin e ti, don të veproj diçka, por që nga fillimi ka ngecur dhe nuk mund të veproj diçka, shkolle ndihmoje, zbatoja, aplikoja, ose më mirë ndihmoje që ta ngri biznesin e ti, ta ngri tregtin e ti, ta ngrimi fjal punën e ti në hallin që ka, atëhere kjo është një punë më e madhe dhe e vlefshme të Allahu subhanahu wa ta'ala. Për sëri e pyet Ebu Dherri radiallahu anhu pejgamberin alaihi salatu wa salam duke thënë, fa illem e fal, e nëse unë nuk kam mundësi ta veproj këtë punë o i dërgurë i Allahut, sepse Ebu Dherri, si shtam, ishte prej shtresës më të varfër në banorët e Medinës. Do më thonë, ndoshta nuk ishte kapital, nuk ishte pasuri, nuk ishte pozit, nuk ishte ndonjë, nuk ishte çfarë të posedonte sikur disa të tjerë, sikur sahabët e tjerë, në mënyrë që të ndihmonte në biznese, apo në tregti, apo në veprimtari, dhe në punë të ndryshme në jetën e tyre të përditshme. Atëherë pyet pejgamberin alayhi salatu wasalam, fa in lam af'al ya rasulullah, nëse un nuk kam mundësi edhe këtë punë ta veproj, atëherë i përgjigjet pejgamberi alayhi salatu wasalam, tad'u an-nase min ash-sharri fa innaha sadaqatun tasaddaqu biha ala nafsik, kur ti do t'i lësh njerëzit të qetë prej sherrit tënd, pra ti jeni të garantuar dhe të siguruar prej të keqes tënde, sepse me të vërtetë ajo është një sadaka që ti po e vepron për vetveten tënde. Së pari, që në fillim të hadithit, kur ne kemi shpeguar më dhënë para hadithet e tila, dhe duam të tregojmë sot pikërisht ato vepra madhore që janë më të mira, më të vlefshme dhe më shpërblim të Allahu subhanahu wa ta'ala, pejgamberi alayhi salatu wa salam ka nisur hadithin e Ebu Dherrit duke treguar punë të mira, pikërisht ato punë që janë më të dobishme tek njerëzit e tjerë. Nuk i ka përmendur pejgamberi alayhi salatu wasalam agjërimin e shpeshtë. Nuk i ka përmendur pejgamberi sallallahu alayhi wasalam namazin e shpeshtë. Nuk i ka përmendur pejgamberi sallallahu alayhi wasalam siç ka përmendur Abdullah ibn Amr ibn As duke thënë: "Wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bi-salam." Dhe faluni natën kur tjerët janë në gjumë që njerëzit të hyjnë dhe ju do të hyni në xhenet me paqë. Këtë ja ka thënë Numan ibn Bashirit pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe sahabëve të tjerë. Kurse Abdullah ibn Amr ibn al-As i ka thënë pejgamberin sallallahu alayhi wasalam: "Ya Abdullah, la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layl thumma taraka qiyam al-layl." O Abdullah, mos jisi filani i cili qohej dhe falej natën, pastaj e la namazin e natës. Pra, donte t'i tregonte për shpërblimin e madh, jo se është obligim dhe jo detyrë, nuk është detyrë namazi natës, por donte t'i tregonte pejgamberi alayhi salatu wasalam, që punë të vlefshme, punë madhore, që tregojnë besnikëri, tregojnë sinqeritet për njeriu muslimanin dhe besimtarin, mos neglizho ti veprosh, por nëse e fillove atë punë, mundohu ti qëndrosh asaj pune gjithmonë në mënyrë që të fitosh shpërblimet e mëdha dhe kënaqësinë Allahut xhallal xhelalu. Kto janë një kategori tjetër punësh ku njeriu nëpërmjet të cilave i sjell dobi vetvetes së tij, ndërsa në hadithin e Abu Dherrit pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam donti t'rregoj Abu Dherrit dhe sahabëve të tjerë që puna më e mirë tek Zoti është nëse ajo është më dobishme tek njerëzit e tjerë. Edhe pikërisht këtu pejgamberi alaihi salatu wasalam e filloi këshillën e tij profetike duke përmendur besimin në Allah, besimin në Zot, besimin te krijuesi, besimin tek ai i cili të rregulloi, të krijoi, besimin te Zoti plot fuqishëm, duke thënë imanun billah, me besu Allahun xhella xhelalu, pasaj menjëherë vijon tek dobia që u bëhet njerëzve të tjerë, wa jihadun fi sabili, dhe të luftosh për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pra, të sjellësh dobi vetvetes, familjes, shoqërisë islame dhe islamit vet.
Atëherë Ebu Dherri e pyet pejgamberin alayhi salatu wasalam fa ayu riqabi afdal ya rasulullah. Në çështë dhe skllevë dhe rrobave, cili është më i dobishmi në në lirimin e tyre? Atë i tregon pejgamberi alayhi salatu wasalam, ai njeri i cili sjell më shumë dobi në çë mënyrë, nëse skllavi më i mirë, skllavi më impulsiv, skllavi më aktiv dhe skllavi më i fuqishëm dhe skllavi që sjell më shumë dobi, me lirimin e tij ai do të formojë një familje, ai do të formojë ai do të formojë një familje nëpërmjet të cilës do të ecim përpara, do të kenë dobi vetvetja e tij, familja e tij dhe shoqëria islame. Andaj nëse lirohet ky njeri, do të sjellë dobi të mëdha tek shoqëria ku jeton dhe tek rrethi ku jeton. Pastaj e pyet Ebu Dherri, "Fa ilm af'al anasa un nuk ka mundsi as të të veproj o i dërguar i Allahut?" Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep një kategori tjetër veprimesh dhe punësh të mira në Islam, thot, të inu sanian, në ti mundesh të ndihmosh një njëri i cili nuk ka. Nuk ka se qfar, ose më themi, e ka vazhduar një loj pune, një loj veprimi, mirë po nuk mund të arri të përfundoj, shko dhe ndihmojat e, ose një person tjetër, tas në uli akhrak, ti mund të ndihmosh një person i cili ka një profesion dhe një zanat, por së mund të të qoj, dhe, ose me më themi, nuk mund të të filloj punën e ti, shko dhe ndihmoje, thot pejgamberi, alihi salatu wa salam, dhe së fundi kur Ebu Dherri thot fa ilm af'al, un jam nga banorët e Medinës të cilët janë nga më të varfrit e tyre, janë më të ngratët e tyre, janë më të pafuqishmit, nuk kam pasuri, nuk kam pozit, nuk kam fuqi, atëherë nuk kam mundësi të veproj të gjitha këto dobi o i dërguari i Allahut. I thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, shikoni këshillin e bukur profetike. Thot të daun nase mine shërri, leri njërzit të qetë, të jenë të sigurt dhe të garantuar prej të keqes tënde, fe inna ha sadakatun, të sadaku biha ala nefsik, sepse kjo është vërtet një sadaka që ti mund t'ja japësh vetë vetës tënde. Kjo është më të vërtet një sadaka që ti mund t'i sjellësh dobi vetë vetës tënde, mirë për në të njëjtën kohë, diçka praktike nga materialet fizike, nëse ti nuk u sjell dobi të tjerëve, i ke sjellur dobi atyre nga një anë tjetër, nga nahia apo nga anë e asaj që ata janë të sigurt prej teje dhe janë të garantuar prej teje nga gjuha jote, nga fjala jote, nga të këqijat që ti mund të sjellësh atyre. Andaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam në një hadith tjetër që e transmeton po ashtu Imam Buhariu dhe Imam Muslimi të dy ata në sahihet e tyre, el muslimu men salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, muslimani i vërtet është ai i cili prej gjuhës dhe dorës së të cilit janë të sigurt dhe të garantuar muslimanët e tjerë. Pra, nëse ti nuk u sjell dot dobi muslimanëve, besimtarëve dhe njerëzve në përgjithësi nëpërmjet duarve tuaja, nëpërmjet aftësive që ke ti, të paktën mos u sjell dëm, sepse nëse ti u sjell dëm atyre, atëherë jo vetëm që s'u ke sjell dobi, mirë për në të njëjtën kohë ke qenë shkak, ke qenë sebeb që atyre të njerëz, ke qenë shkak dhe sebeb pra që njerëzit e tjerë të mundohen prej teje o njëri, andaj nuk je i dobishëm për njerëzit, nuk je i dobishëm për fen, nuk je i dobishëm për vetvetën tënde kur nuk din të komunikosh me tjerët dhe të sjellësh dobi njerëzve të tjerë. Pas një pauze të shkurtër, le t'i kthehemi pjesës së dytë të misionit me lehen Allahut subhanahu wa taala. Bismillah, wa salatu, wa salamu, wa ala rasulillah, wa ba'd. Në pjesën e partë e misionit e folëm shkurtimisht për komentimin, interpretimin e hadithit e budherit i cili e pyti pejgamberin alaihi salatu wa salam pikërish për punën e cila është më e mira, ku ne shpeguam se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sipas rrethanave, sipas kategorisë njerëzve, sipas metodës
pyetse që vinin nga sahab të ndryshëm, nga beduin të ndryshëm, nga njërës të ndryshëm, thonte që puna me mirë është kjo, apo ajo, duke sjellur kategoritë të ndryshme, punësh e rëndësishme është që të kuptojmë se në hadithin e Budherrit pejgamberi alayhi salatu wa salam do të na tregoj se puna më e vlefshme të Allahu xhella xhelalu është ajo punë e cila është më dobishme për njerëzit e tjerë. Andaj kemi një hadith tjetër që e transmeton Imam Tabaraniu në Muhxhemin e Madh nga Abdullah ibn Umeri, ku thot pejgamberi alayhi salatu wa salam ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas. Njeriu më i vlefshëm, njeriu më i dobishëm dhe njeriu më shumë shpërblime te Allahu xhella xhelalu, ose më njeriu më i dashur tek Allahu xhella xhelalu është ai njeri i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. U sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Po të shikojmë me vëmendje, kemi një hadith tjetër të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili thotë: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Më i miri për jush është ai i cili mëson Kur'anin vetë dhe u mëson atë të tjerëve. Në një hadith tjetër thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Fadlu al-'ilmi khayrun min fadli al-'ibadah." Vlera diturisë, vlera e dijes është më e madhe se vlera ibadetit. Pra në të gjitha këto hadithe, pejgamberi alayhi salatu wa salam do të na tregoj diçka me vlerë. Nëse ti o njëri adhuron Allahun natën, nëse ti agjiron ditën, nëse ti e lexon Kur'anin thjesht për vetveten tënde, i ke sjellur dobi vetvetes tënde dhe në një farë mënyre i ke sjellur dobi dhe njerëzve të tjerë. Pse? Sepse ke këndu Kur'anin, ose ke fal namaz shumë, ose ke agjëruar dhe e ke harxhuar kohën duke sjellur dobi vetvetes tënde, dhe në të njëjtën kohë ke sjellur dobi dhe njerëzve të tjerë në formë indirekte, sepse nuk ke marrë me përgojime dhe as me thashë theme dhe as me punë që të cilat u sjellin dëm njerëzve të tjerë. Mirë po kjo jo gjithmonë është e dobishme, sepse ndoshta njerëzit kanë nevojë për aftësitë tua, kanë nevojë për dijen tënde, kanë nevojë për dobinë tënde, dhe ti nëse harxhon kohën në adhurime të ndryshme dhe jo në dobi të njerëzve, mos kujto se kjo është më e mira. Mos kujto se kjo është më e vlefshmja. Mos kujto se kjo është më e dashura te Allahu xhalla xhelalu. Përkundrazi, në formë indirekte po ashtu, ti po u sjell dobi, më falni, ti po u sjell dëm njerëzve të tjerë kur ata kanë nevojë për ty dhe ti nuk i ndihmon ata, por shkon dhe gjoja rrin natën duke adhuruar Allahun xhalla xhelalu, ose rrin ditën në i'tikaf, ose rrin ditën duke agjëruar, ose rrin gjithë ditën duke lexuar Kur'anin, dhe kur të thon njerëzit e tjerë, e ja më ndihmo për diçka, ti i thua nuk vi dhe nuk të ndihmoj, sepse jam duke adhuru Allahun subhanehu ve taala. Ose një krye familjar i len familjen e ti të dobët, i len familjen e ti pa arsim, i len familjen e ti pa dije, i len familjen e ti pa ekonomi të mirë, i len familjen e ti pa ushime të mbollshme. Pse? Sepse sa herë që pyetet ky njeri, thot më lini rahat se jam duke adhuru Allahun xhella xhelalu. Më lini rahat se jam duke përkujtuar Zotin. Më lini rahat sepse jam duke agjëruar. Nuk kam fuqi të veproj sepse jam në agjërim. Jen lloj-lloj justifikimesh, lloj-lloj arsyetimesh. Pse? Sepse gjoja ky është duke treguar i devotshëm, duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Ndërkohë thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, njeriu më i dashur te Allahu xhalla xhelalu është ai njeriu i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Ti mund të sjellësh dobi vetvetes me namazin e natës me agjërimin, por të sjellësh dobi njerëzve të tjerë është akoma më mirë. Andaj shikojmë dhe Hasan i Basriun, njëri prej tabiinëve, i cili i thot një të pranishmi: shko dhe thirre filanin në mënyrë që të mblidhemi dhe t'i sjellim dobi një filani tjetër i cili ka nevojë. Ka nevojë për ndihmë. Atëherë shkon ky, shkon dhe e gjen filanin duke në brenda në xhami, i agjërushëm dhe me i'tikaf. I thot: hajde se po të kërkon Ebu Saidi, domethënë Hasani Basriu, në mënyrë që të shikojmë të gjithë bashkë dhe të ndihmojmë filanin i cili ka nevojë. Ai ja kthen duke i thënë: un jam në i'tikaf, jam futur në xhami, pra gjetë arsye dhe justifikim. Jam futur në xhami, po adhuroj Allahun xhalla xhelalu, jam agjërim, jam në i'tikaf, nuk dua ta prish adhurimin tim. Shko dhe thuj Hasanit që nuk mund vi. Atëherë kur ja solli lajmin ky njeri Hasani Basriut, i drejtohet Hasani Basriu me këto fjalë: shko dhe nxirre nga i'tikafi atë njeri, a nuk e ka marrë vesh ai se të ndihmosh një njeri që është në nevojë, është më mirë se adhurimi që është duke kryer, është më mirë se agjërimi që është duke kryer, është më mirë se i'tikaf
tawafi që është duke kryer, nëse ti e ke fal namazin farz, pra pesë namazet, nëse ke kryer Ramazanin, atëherë nëse bëhet fjalë për namazën vullnetare, namazet nafile, pra agjërime vullnetare, agjërime nafile, për punë dytësore, pra adhurime të ndryshme që nuk janë obligime, dije se vlera dhe shpërblimi i punëve të ndryshme në përmjet të cilave thiu sjell dobi njerëzve të tjerë është me dashur të Allahu Xhelle Xhelalu, andaj mos të gjejmë justifikime dhe mos të gjejmë arsye të ndryshme se gjoja jemi duke adhuru Allahun Xhelle Xhelalu dhe i lem muslimanat të tjerë duke vuajtur, i lem ata në probleme, i lem ata në siklete të ndryshme ku nuk u sjellim dobi dhe ata nuk shohim për nesh dobi nga aftësi tona, nga mënyra, nga metodat e ndryshme që ne kemi mundësi të ndihmojmë atyre. Andaj dhe pejgamberi alaihi salatu wa salam na ka mësuar në hadithet e ti profetike, nëse don të jesh i dobishëm o njëri, ji i dobishëm duke u sjellur dobi njerëzve të tjerë. Le të shikojmë Ebu Bekrin radiallahu anhu, të shikojmë në të njëjtën kohë dhe Omerin radiallahu anhu. Ata nuk kanë qenë njerëz të cilët shuheshin se këndonin Kur'anin më shumë se njerëz të tjerë. Ebu Bekri dhe Omeri nuk është sa gjironin më shumë se një se sahabët e tjerë, nuk është se lexonin Kur'anin më shumë se sahabët e tjerë, nuk është se faleshin më shumë se sahabët e tjerë, po pse ishin më të dashur të Allahu Xhelle Xhelalu dhe në të njëjtën kohë tek pejgamberi alayhi salatu wassalam, sepse siç transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij nga Omeri radhiyallahu anhu, i cili thotë qëndronim natën, thotë Ebu Bekri, që ndronë të Ebu Bekri bashkë me pejgamberin alaihi salatu vesselam, dhe unë isha prezent me ta, për cilin shkak, për cilin arsye që ndronin natën zjuar për të zgjidhur hallet të muslimanëve. Nëse Ebu Dherri qohej të falej natën, nëse Abdullah ibn Umeri, djali Umerit, qohej të falej natën, nëse Abdullah ibn Amr ibn al-Asi qohej të falej natën, Ebu Bekri me Umerin që ndronin natën zjuar bashkë me pejgamberin alaihi salatu vesselam në zgjidhje të halëve të muslimanve. Andaj dhe fitun dashurinë Allahu Xhelle Xhelalu, fitun kënaqësinë Allahu Subhanehu ve Teala. Jo më kot në hadithin që transmeton Imam Tabaraniu në Mu'jamin e madh nga Abdullah ibn Umeri, thot pejgamberi alaihi salatu ve selam, ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas, njeriu më i dashur te Allahu Xhelle Xhelalu është ai njeriu i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Shikoni se si vazhdon hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam, ku thot wa ahabbul a'mal ila Allah sururun yudkhiluhu ala muslim aw yakshifu anhu kurbatan aw yaqdi anhu daynan aw yatrudu anhu ju'a. Thot njeriu më i dashur është ai i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. E vijon hadithin e tij pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe njeriu i cili ose puna që është më dobishme është ajo punë nëpërmjet të cilës ti fut gëzim në zemrën e besimtarit, i largon atij urin që ka ai, ose i lan atij një borxh, pra ose i çliron atij një nga brengat e dynjas, e liron hallet e tij, e ja lehtëson hallet që ka ky njeri. Të gjitha këto janë punët më të vlefshme, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pastaj vjen hadithin e tij, wala an amshi ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al-masjid shahra. Nëse un shkoj në mënyrë që të ndihmoj një vëlla musliman për problemet dhe hallet që ka ai, është më e dashur tek mua, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, se sa të qëndroj një muaj rresh në i'tikaf. Këtu dhe doli zjuarësia dhe Hasani Basriut, që i thati njëri shko dhe thirat njëri i cilësh në i'tikaf brenda në xhami, duke adhuru Allahun xhelle xhelalu, dhe ta di mirë se të ndihmoj një njëri është me vleshme të Allahu Subhanehu ve Teala se sa të qëndroj brenda xhamis, se sa të qëndroj brenda një adhurimi, se gjoje kështu është duke kënaqur Allahun Xhelle Xhelalu. Ajo është punë mirë, por kjo është akoma më mirë. Ideja ku doli hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë nëse do të ecë me vëllahun tim musliman në një hall që ka i, pra të shkojmë dhe të kryejm sikletin, në fjalë të ja çlirojmë dhe ta lehtësojmë punën që ka i, është më dashur tek mua, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, më shumë se sikur të qëndroja në këtë xhami një muaj në i'tikaf.
E vion hadithin e ti pejgamberi alayhi salatu wasalam si thot: "Wa man kaffa ghadabahu satara Allahu 'awratahu." E kush e arrin të zotroj, të mpsundoj vetveten e ti nga zemërimi që ka, nga nervozizmi kur i vjen, Allahu xhelle xhelalu do t'ia mbuloj të metat e ti. Do të thonë mundohesh të jesh i dobishëm duke mos u sjell dëm njerëzve të tjerë. Trego mundohesh të jesh i dobishëm duke qenë njerëz të tjerë të siguruar dhe të garantuar prej teje o njeri, pasaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Wa man kaffa ghadabahu walau sha'a yamdihu amda mala Allahu qalbahu raja'an yawm al-qiyamah." E kush e mban zemrimin e tij, e kush e mban e arrin të sundoj vetveten e tij kur zemrohet, atëherë Allahu xhalla xhelalu do t'ia mbush zemrën e tij plot shpresë ditën e gjykimit, kur zemrat e njerëzve të tjerë nuk do të kenë shpresë për arsye se kanë vepruar mëkate të ndryshme, gjunahe të ndryshme, gabime të ndryshme, u kanë sjellë njerëzve të tjerë padrejti, u kanë bërë njerëzve të tjerë zullume, pra nuk kanë sjellur dobi, por kanë sjellur zullume të ndryshme. Pastaj e vjen hadithin e tij pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Wa man masha ma'a akhihi hatta tatahayya lahu athbata Allahu qadamahu yawma tazillu al-aqdam." E kush ecën me vëllahun e ti, deri sa t'ja kry halin që ka, deri sa t'ja lehtësoj problemin që ka, Allahu xhelle xhelalu do t'ja forcoj këmbët e ti atë dit, pra ditën e gjykimit, kur do të dridhen dhe do të lëkunden këmbët e krijesave të tjera. Do të lëkunden këmbët e njerëzve të tjerë, pse? Njeriu do të lëkundet kur nuk ka siguri për vetveten e tij. Njeriu do të lëkundet në këmbët e tij, qoftë në këtë dynjë, sidomos në ditën e gjykimit, kur nuk ka garanci se a ka vepruar më shumë punë të këqija apo punë të mira. A nëse ti mos kryes obligimeve, mos i ke kryer të gjitha detyrimet ndaj Allahut xhalla xhelalu, mundohesh që adhurimet nafile të çosh të shkosh te kategoria ndihmëses e njerëzve, e ndihmëses e krijesave të Allahut xhelle xhelalu. Ti je i butë me ta, ti je i respektueshëm me ta, ti je i mëshirshëm me ta, të mundohesh të sjellësh sa më shumë dobi në mënyrë që të fitosh kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Ndoshta një dobi e vetme që mund të sjellësh një njerëz e çliron atë aq shumë sa mund të rindërtoj jetën nga fillimi. A nëse ti do të mjaftohesh brenda në dhomën tënde, brenda në xhamin tënde, brenda në shtëpinë tënde, pikërisht sepse joja je duke adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala, atëhere kur do të kenë dobi njerëzit nga fuqia jote, kur do të kenë njerëzit dobi nga rinia jote, kur do të kenë dobi njerëzit nga aftësitë e tua, kur do të kenë dobi njerëzit nga dija jote, kur do të kenë njerëzit dobi nga të gjitha ato gjëra që ti ke mundësi ti veprosh o njeri, por nuk je duke vepruar, sepse ndoshta nuk njeh mirë vetveten tënde, nuk i njeh mirë aftësitë e tua, nuk e njeh mirë diturinë tënde dhe përrjedhoi, nuk arrin të gjesh mënyrën se si ti jesh i dobishëm për njerëz të tjerë, se si ti jesh i dobishëm për islamin dhe muslimanat. Andaj dhe të shikojmë me vëmendje sa bukur i ka rënditur pejgamberi alayhi salatu wasalam hadithet e tij profetike, kur po na mëson me fjalën e tij të lartë ku thot: "Ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas." Njeriu më i dashur te Allahu xhalla xhelalu është ai njeriu i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Po ti o musliman, a je duke u sjell dobi njerëzve të tjerë, apo je duke i nënçmuar ata, apo je duke i përçmuar ata, apo je duke u tallur me ta, apo je duke i gënjur ata, apo je duke i mashtruar ata, apo je duke marrë me përgojime, apo je duke u marrë me thashë theme, apo je duke u marrë me gjurmimin dhe hulumtimin e të metave të tyre, apo i ke smirë ata musliman, apo i ke inat ata musliman, apo je xhelos për punët e tyre, apo je xhelos për vetvetet e tyre, apo ti o njeri je duke vepruar për ato punë të cilat jo vetëm që nuk i sjellin dobi shoqërisë islame, por në të njëjtën kohë je duke sjellur dëm vetvetes tënde dhe shoqërisë islame. Elusim Allahun xhalla xhelalu të na bëjë njerëz të dobishëm, elusim Allahun subhanahu wa taala të na bëjë nga ata njerëz të cilët
nuk mashtrohen me vetvetet e tyre se gjoja janë musliman, por të na bëj Allahu xhella xhelalu shërbëtor të fesë së tij dhe shërbëtor të muslimanëve në përgjithësi. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم والحمد لله رب العالمين